Unë përsëri po e ritheksoj, është momenti që Bashkimi Evropian t'i ftojë palën në Bruxelles. Nuk mund të ecet tutje me deklarata, me zëvendësa, me fake news-a dhe me burimet e pa konfirmuara. Për mendimin tim, në bazë përvojës që kanë, duhet urgjent një summit i nivelit të lartë mes kancelarit, presidentit Macron dhe dy liderëve rajonal, e pse jo dhe të sekretarit Blinken dhe në mbyllë kjo çështje. Shikoni sa ka degraduar procesi. Kur filloi ky dialog me kryeministin Kurtin, au na u tha njoja në qendër. U tha edhe me letër, me shkrim, edhe nga departamenti i shtetit, edhe nga Bashkimi Evropian, jo se jo, po nga Gjermania dhe Franca. Dhe erdhi të momenti që, ju lutëm, nuk kemi njoje, por e ja ta, ta bëjmë një hap për ta t'i kaluar. Gazin, nuk dua ta zgjas më shumë këtë gjë, sepse prap Pesha do rëndoj të Kosova, sepse i ku njohja në qëndër pas krizës së targave, edhe atëherë pas mos dëgjimit të faktorit ndërkombëtar që nga shtatori i vitit të shkuar nuk u fol më dhe pati reagime të ashpra, dhe atëherë që i ku njohja në qëndër dhe u tha për një marrëveshje normalizimi për të menaxhuar krizat. Jo, nuk pajtohem ashtu, sepse, ju lutëm, njohja ka qenë e premtuar nga Serbia edhe në kohën e kancelarës Merkel. Këtë e ka thënë kancelarja Merkel. I është premtuar nga ky autokrat i sërb që ai është lideri i vetëm që do të mund ta pranonte pavarësinë e Kosovës. Ai e ka gënyer atë Gjermaninë, e gënyer edhe vitin e kaluar, sepse pretendonte që do të mund ta mbante pozicionin e tij politik duke premtuar diçka në publik dhe në realitet të kontestonte atë. Ju e pam në aneksin e orit, e kontestoi që në ditën e parë, e kontestoj që ditën e parë, i bije që ajo marrëveshje ta më ka vdekur. Andaj unë po them që është e momentit fundit që presidenti Macron dhe kancelari ta marrin këtë dialog në duar e tyre. Për ndryshe, nëse vazhdon kështu, ky dialog do të dështoj dhe duke që po dështon, fatkesisht unë po e shoh si po shkon drejt dështimit.